Nderuar kryetare e kuvendit, të nderuar koleg, të dashur qytetarë që po na ndiqni. Unë jam votuar dhe kam marrë besimin e mirë qytetarëve të qarkut të Tiranës për t'i përfaqësuar dhe për të qenë zëri i shqetësimeve dhe halleve të tyre. Nuk ka detyrim më të madh për mua sesa ky, dhe me të gjithë fuqinë time ta justifikoj këtë besim kaq bujar. Po sot, jo për zgjedhjen time, më duhet të them dy fjalë për babain tim. Dua ta sqaroj fillimisht qytetarët, votuesit e mi, për sa i përket aktit të departamentit të Thesarit, i matë më ndërmet çdo hap institucional dhe ligjor për ta çuar në vend të padrejtësi. Ne sigurisht e vlerësojmë administratën amerikane dhe vendimi i tyre e ka dhënë vetë mundësinë apelimit, procedurë që tashmë është në rrugë sipër. Aqifra Gibi është përmendur dhe përgojuar shpesh kohët e fundit, sidomos nga Lulzim Basha dhe të njëjë afërt me të. Është demonizuar pa të drejtë dhe është hedhur shumë balë mbi të. Kam një fjalë për Lulzim Bashën. Mos mako suksesin e tjetrit. Por mëso se në thelb, politika është marrëdhënia me njerëzit. Dhe pikërisht kjo është arsyeja e dështimit tënd serial. Është kjo arsyeja pse ti, edhe pse t'i janë dhënë shanset më të mëdha që janë dhënë dikujt në këto 30 vite, nuk arriti të fitosh zemrën dhe besimin e njerëzve. Sepse në thelb je falso dhe sheh vetëm interesin tënd egoist e material. Suksesi vjen kur i konsideron njerëzit, i takon, i shen sy, i qan halle dhe përpiqesh për ta. Kur gjendesh aty në ditë vështira, kur qenë të tim vështetjen, kur ka një problem, kur përplasën dyrët e spitaleve, kur përplasën arogancën institucioneve, kur nuk i dëgjon kush. Babai im bëhet copa shpërndimuar çdo njeri në nevoj. Ndryshe, po shumë ndryshe nga ti, babai im ka një cilësi që shqiptarët e duan dhe e quajnë burrnik. Është kjo arsyeja pse ai është votuar, është kjo arsyeja pse unë kam marrë mbështetje. Kjo është vlerë dhe me këtë pikë do mundohem me gjithë forcën time të ndjek këtë rrugë, me njerëzit për njerëzit. Sa për akuzat, unë njoftoj ju, median dhe çdo njeri që është sot i shqetësuar, të hetoj, të hulumtoj çdo ditë aktivitetit tim, që për momentet e parë të angazhimit deri më sot dhe në vijim. Por qytetarët, njerëzit i dinë mirë këto. Dhe nuk do të humb asnjë sekond me politikën e keqe të gojëve të Liga. Jam këtu për të shërbyer dhe për justifikuar besimin që më është dhënë nga rreth 16,000 qytetarë. Këtë do ta bëj çdo ditë angazhimin tim në politikë. Faleminderit. Fjala për zonjën Eralda Bano.